miratohet në parim projekt ligji për prokurimin publik. Komisioni i ligjeve ka miratuar në parim projekt ligjin për prokurimet publike, i hartuar në fund të vitit 2019. Ky projekt ligj synon të rrisë monitorimin ndaj kontratave, si dhe të shmangë abuzimet e të rrisë konkurencën e drejtë. Draft ligji synon të përmirësoj ndjeshëm kuadrin regulator në fushën e prokurimit, të lehtësoj pjesëmarrjen e operatorëve në procedurat e prokurimit, të shmangë zvarrit e procesin në procesin e ankimit. Pika kyçe e ndryshimeve është shmangja e konfliktit të interesit dhe nuk do të lejohet që në garë të marrin pjesë të dy bashkëshortët e deri tek lidhjet farefisnore të shkallës së parë. Qoftë edhe kur në një procedurë prokurimi hyn dy bashkëshortë secili operatorin e vet, përfaqësues të operatorëve ekonomik të ndryshëm dhe konkurojnë në një të procedurë. Aktualisht në ligjin që ne zbatojmë nuk e kemi të rregulluar këtë situatë, me ligjin e ri e qartësojmë dhe vendosim një bazë të qartë ligjore që ky është një ndalim në rast se kemi lidhje farefisnore të operatorëve ekonomik që ofertojnë deri në shkallën e parë. Ndërkohë drejtoresha e Agjencisë së Prokurimit Publik, Reida Kashta, ka sqaruar se kur mund të marrin pjesë në garë edhe persona që kanë detyrime tatimore. E para vendosim që detyrimet e vogla tatimore deri në 10.000 lekë nuk konsiderohen kusht për skualifikim, nëse një subjekt është në një proces gjyqësor me tatimet për shkak të një detyrimi tatimor, por nuk ka një vendim final të gjykatës, as kjo nuk do të konsiderohet detyrim tatimor dhe kusht për skualifikim. Dhe gjithashtu vendosim që nëse palët, pra operatori ekonomik dhe tatimet, kanë një marrëveshje për shlyerje të detyrimeve me këste, edhe ky nuk do të konsiderohet kusht për skualifikim. Procedurat në të cilat do të kalojnë kompanitë që kërkojnë tendera do të jenë në formën e një vettingu të aktivitetit të tyre të mëparshëm. Kështu subjekte që kanë abuzuar me një kontratë të mëparshme apo janë tërhequr nga nënshkrimi i një kontrate të fituar prej tyre, skualifikohen deri në disa vite nga gara.